një ditë më parë u shit në publik se ligji I amnistisë u shty si pasojë e një akordi të munguar nëpërmjet mazhorancës dhe Partisë Demokratike të Luizimbashës. Ku kjo e fundit ka si piksynim kryesor që të amnistojë të gjithë personat e gjykuar apo dënuar në protestat e viteve të fundit, që nga unaza e re e me radhë, broçkulla. Një amnisti e gjerë, e cila bën një lirim horizontal për disa vepra penale me dënim 2 vite e poshtë apo edhe 3 vite e poshtë. I ka të përfshirë të gjithë personat që janë dënuar apo kanë të hapur një proces gjyqësor për vepra penale në këtë hapësirë kohore. Një amnisti, në logjikën e saj klasike, ka përgjithsisht të dënuar në fundin e dënimit të tyre apo të tillë që janë dëshkuar me vendim të formës së prerë, me një homologim të kësaj mase. Edhe pa deklarimin e politikanëve, të gjithë njerëzit e ndaluar apo dënuar si protestues, nëse janë në burg apo në proces penal, do të lirohen nga prangat ligjore. Është një logjikë e thjeshtë. Amnistia nuk është falje apo pafajsi. Ndërkaq është po aq logjike që amnistia nuk ka pasnjë të dënuar nga gjykata kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, apo ato personazhe që kanë përfituar nga gjykimi I shkurtuar, ku janë të përfshirë figura të njohura politike. Amnistia nuk është për ta, madje edhe sikur t'u afrojnë, askush prej tyre nuk do ta pranonte. Bëhet fjalë për të dënuarit me korrupsion e shpërdorim detyre, sepse një amnisti e tillë I konsideron automatikisht fajtor dhe u adje karrierën. Amnistia është një mekanizëm që vlen shumë për kriminalët, pasi problemi më I madh I tyre është burgu. Burgjet në Shqipëri nuk janë thjesht vende ku mbyllen njerëzit e dënuar, por janë banka që prodhojnë miliarda. Mjaft një dhënë thjesht. Në dyqanet e burgjeve, çdo mall kushton më shtrencën në aeroport dhe koncesionet për këto biznese I kanë emrat e mëdhej të botës së krimit. Në kohën e Enver Hoxhës, amnistia bëhej lineare. Dihej kush e përfitonte e kush jo, sepse kishte një të mesme aritmetike përgjithsisht për ata me krime të lehta, pra rrahje apo sjellje të pahishme, si dhe të dënuarit të rënd që u kishin mbetur 2-3 vite burg. Në Shqipëri, që nga viti 92, amnistit kanë qenë edhe më shumë se kaq. Madje në vitin 97, parlamenti miratoi një amnisti ku liroi vrasësit e mëdhenj. Thuhet se kjo amnisti prodhoi aq para sa kapi edhe fitimet e firmave piramidale. Nga ajo ditë, amnistia u kthye në biznes, e gjithmonë ku ndodh ka negociata të niveleve të larta. Padyshim që amnistia nuk mund të liroj njerëz që kanë dënime të larta, por mund të zbuzë dënime të larta, e këtu ka nisur diskutimi, dhe në burgjet shqiptare është rritur shumë bursa. Po kërkojnë të paguajnë të gjithë ata që mund të përfitojnë nga një amnisti. Kush grumbullon më shumë para, siguron një nen apo amendament në ligjin e ri. Ndaj edhe është ndaluar miratimi.